Sidi mbar në duar kukullën e saj të parë që është në Shqipëri, është një model Barbie, por me curves. Pra nuk është Barbie tradicionale, me flokët e gjata, bionde, me përmasat 90-60-90, nuk e di në miniatur, por është një... Se nuk duhet të përdor asnjë krahasim që mund të ketë konotacion negativ, se po të domethënë është një Barbie me Barbie forma. Një Barbie në përmasa krejt normale dhe të zakonshme. Në forma të zakonshme. Domethënë është një stereotip trupi femëror, shumë ndryshe nga modeli standard i Barbie.